Rrjetet sociale në kohën moderne konsiderohen si angazhim i jetës së përditshme. Shumë të rinj angazhohen me rrjetet sociale. Shumë vende të botës janë duke kufizuar apo ndaluar përdorimin e rrjeteve sociale, kryesisht platformave si TikTok apo Instagram. Kentucky në SBA është vendi i fundit që i bashkohet 20 shteteve të tjera, i cili ndalon përdorimin e rrjetit social TikTok në pajisjet qeveritare, duke theksuar shqetësimet për sigurinë kibernetike. Dy ditë më parë edhe guvernatorët e Wisconsinit në Karolinën e Veriut në shkruan urdhra për ndalimin e TikTok në pajisjet qeveritare. TikTok përdoret nga 2/3 adoleshentëve amerikan dhe është bërë aplikacioni i dytë më i popularizuar në botë. Ka nisur të ngrihen shqetësime për përmbajtjen e TikTokut nëse po dëmton shëndetin mendor të adoleshentëve. Të pyetur qytetarët Elbasanas, ndajnë mendime të ndryshme në lidhje me mbylljen e mundshme të rrjeteve sociale. Jo mirë, besoj se të kemi ndryshime në jetën tonë përditshme. Besoj do të kemi një angazhim për më tepër. Dhe se ti TikToku është propozuar që do mbyllet, ndërsa rrjetet të tjera Facebook, Instagram do kalojnë me pagesë. Besoj se do mësohemi edhe pa TikTok. Këtë shumica nuk besoj që do ndikoj mirë, sepse zakonisht ka shumë persona që janë të fiksuar pas rrjeteve sociale, por shikoj unë nuk do ketë asnjë problem. Duke qenë se kemi pasur një fëmijëri para rrjeteve sociale, nuk mendoj që do të ketë problem. TikToku do mbyllet, ndërsa Facebooku dhe Instagrami do kalojnë me pagesë. Kam TikTok, kështu që nuk kam problem. Jo, dhe aq mirë. Por shumë, TikToku do mbyllet, si do bësh ti pa TikTokun? Pasi gjesë, si ditë për ditë, normal. Por nëse Facebooku dhe Instagrami kaloj me pagesa, do paguash ti që ta përdorësh? Jo, do da besoj që do dalin program tjetër me i hapur dhe mund komunikoj. Rrjetet sociale tek unë, kam dhe anët pozitive dhe anët negative. Si për shembull? Për shembull pozitive që për më tepër informacione, negative që janë këto hakera, më thonë zë. Qështë 50-50. TikToku është propozuar që do mbyllet? Njërë do bëjnë se ka shumë gjëra jetë të ndyra. Facebooku dhe Instagrami do kalojnë me pagesë. A do doje që të paguaj edhe të përdorje këto rrjete? Për mendimin tim, të mbyllin fare. Autoritetet përfaqësuese të TikTok thanë se ishin të zhgënjur që kaq shumë shtete po hidhnin në bandën politike për të miratuar vendime që nuk do të bëjnë asgjë për të avancuar sigurinë kibernetike dhe bazohen në gënjeshtra të pabaza për TikTok. Thirrjet për të ndaluar TikTokun nga pajisjet qeveritare u shtuan pasi drejtori i FBI-s tha në nëntor se ai paraqet rrezik për sigurinë kombëtare. Sipas tij, qeveria kineze mund të shfrytëzojë aplikacionin për të ndikuar tek përdoruesit ose për të kontrolluar pajisjet e tyre. Për 3 vite, TikTok, i cili ka më shumë se 100 milion përdorues, ka kërkuar të sigurojë Washingtonin se të dhënat personale të qytetarëve amerikan nuk mund të aksesohen dhe përmbajtja e tij nuk mund të manipulohet nga Partia Komuniste e Kinës ose ndonjë end tjetër në ndikimin e Pekinit.